Kam fol me dikën nga produksioni që kam dikë jashtë. Dhe Ti e ti? ke dikën jashtë? Po, nuk është se kam kështu 100%, më kupton? Kam Okej. lënë gjërat. Këtë pjesë nuk e pas kam ditë. Dikush tjetër, po ta pyesësh. Okej. Edhe kam prit që të vi këtë ditë, më kupton? Kam qenë dhe pak i shqetësuar, mirë se kam thënë. Po. Derisa veprova tek puthja e mirës. Më kupton? Çka po mendon që po ndodh jashtë, Emiliano? Mendoj që e kam prit që të vi këtu, shkurt muhabeti. Edhe një herë. E kam prit që të vi këtu. Ai personi jashtë. Po, ose ty japi ju një njoftim, kupton? Unë kam ardhur kam pyet këtu, nuk kam marrë asnjë përgjigje që do të thotë. Faktikisht ardhis un kisha gati një muaj e ca që isha zanë atë, kupton? Si çdo çift. Ai ke sharu këtë pjesë me Mirën? Po, po, Pra, po, po, po. e keni diskutuar Po, këtë pjesë. po. Pra ti, një muaj e gjysë ke qenë I ndarë, shkurt më indom. beti, po. Po orë ku kam arë të brënda, nuk do të gënjas një njëri, i kam shkrujt thjesht një mesaj të qemi sinqert, i Po. kam thamë po shkoj në East My Home. Nuk Edhe, çka ka qenë përgjigja? nuk kam arë fare përgjigje, nga ka lanë sinë. Pra, të kanë betë mend jashtë Po, te ai mesazh. ta i mesaj. Vjen keq, po nuk kam ndonjë mesazh që kam të tregu lidhje me botën e jashtme. Okay. Nuk ka ardhur dikush që ka dashur me ta jap një sinjal ose diçka të E tillë. kuptoj. Po apo ndikon kjo në lojën tonde? Po s'po them lojën tonde, po në lidhje, në marrëdhënie me mirën. marrëdhënien tonde me Jo, mirën, sakt. fare, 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 fare. E pse po e përmend pra atë pjesën jashtë? Ti po thu Me që që pas të ka qenë pyetë ti, ndonjë me që që të me të pyetë gjithë, ti, po. që ti jemi sinqert me mirën, ne tregova Aha. gjithë Okej, çka okay, e ke kam të jetë. regu që po. Po. Çka mas it's my own për ju vëdëve? Thjesht një fëmijë më tepër jashtë. Mira tha në dhomën e kuqe që për momentin ki pëlqem, Po. edhe nuk donë kur gjo ma tepër. Po i diti. Këto po tham. Po këto, Jo, po këto thash çka... ma shumë se puthje asë njëherë kur gjithë tjetër zdo me bo. Po çka ka ma shumë aty brenda shpis për derisa personatin i të ndoani shtratë? Po, Çka okay, ka ma dhe... tepër? Tu du me thonë që diçka që bojnë tjerët aty në mrena, Apo Kardis, bojnë kardis. tjerë diçka aty brenda? Se nuk po shihet Kamba, dhe... One juve për ju pës? Po dhe edhe na po të kalzojnë aty që na shome, na është A sheni anini? Shumë, Nuk me një, ma shumë gati se thjesht jo. kam pajtë tek herë. E po thu, ase sana nuk ka prej anës ju. Kur? As njëherë. Kur, as njëherë s'ka me... As ka, as ka me pos. Okej. Shkash. Ajo Ardisa. është e drejta juaj. Mundeni Ardisa. me bo çka doani mas orës 12 e deni atë pjesë. O. Çfarë, të jasë mos më këshërë. Mirë. Po. Është full mes jush edhe fejesa. Pa. Po. E keni mendu fejesa nëse Jo, Ardis, Ardis, ka qenë. familja pajtohen? Një sekundë, mos im ti marrën gjëra në shtruar. Hajde. E para punës, unë po e them këtu për herë të parë publikisht. Unë kam qenë i fijuar dhe kam thënë mirës prej 4 vitesh. Edhe kam sqaruar mirës dhe i kam thënë që kur dalim jashtë do të marrim gjërat më shtru. Po. Po. E çka është përmend fejesa për juve? I kam thënë unë që të jemi sinqert me mirën, më kupton? Okej. Mbas nuk si është E nuk jeni shpreh që nëse Po, familja pëlqejen, i kam thënë mund mirë, të nëse do, nëse familja do jetë kundra, si do veproje ti, ka qenë pyetja ime që i kam Po, bërë mirë. ah, okej. Se jam pak më i rritur dhe më kupton. Okej, a keni diçka tjetër me sqaru me njëri tjetrin sa jeni aty vet? A disa. Pse Mira nuk po pranon mja dhuru një punë? Ja, ka të bërë bërë buste kuqe, ta ne e keshin. Ska lidhje, ja fshin në Hajde buste këtu. kuqe. O, një puthje në qafë. Qëre, se na për ju shojmë aty që për shkëmbe një puthje në Rjorgan, mundeni me bu një para krejt publikot? Pa. Bravo! Mirë? Dash, analisti dashuris, si po duke qifti ma i ri krijum një cma jo. Mira Emiliano. Shumë interesant, po ta qef ma shumë në dëgju opinionin dhe edhe kandidatëve tjerë. Okej. Okay. Pse? Se gjithmonë kur i shojnë dy persona të lumtur ose që po afrohen mes vete, edhe janë sinqert, gjithmonë ka sulme. Shumica e banorëve patën opinione që
janë të boloj, po... Por gjithësi, da është anëmi ndëgju, dhe me thonë, është të vërtet këta dy, me të vërtet